njerëz të cilët janë pasuruar në vendin ton duke marrë pasuritë kombëtare, duke marrë çfarë është e përbashkët, duke mos bërë asnjë shpikje, duke mos dhënë asnjë ide. Shumica oligarkëve janë njerëz ignorant, njerëz të cilët nuk mund të flasësh në rrugë me ta 2-3 llafe. Si ka mundësi që ata kanë miliarda euro në përbanka? Kjo do të thotë që ata janë pasuruar vetëm në përmjet përvecimit të pasurive tona kombëtare. Pra janë këta politikan dhe oligark, po pse i friksohen minimumit jetik? Me njëherë, sa po miratohet minimumi jetik, rriten dimat ekonomike, rriten pensionet, me njëherë rriten pagat. Pra ka një efekt zinxhir në gjithë ekonominë. Dhe ata më nuk do munden që t'na penalizojnë që fëmijët të shkojnë në shkolla, nuk do munden të na shantazhojnë me bukën e gojës, nuk do munden të na shantazhojnë në spitale, nuk do munden të na shantazhojnë që edhe të na kontrollojnë në çdo aspekt. Momentin kur njerëzit krijojnë një farë pavarësie ekonomike dhe një sigurie që në qofë se njesër humbin punën, ata nuk do dalin mes katë rrugve, atëherë njerëzit guxojnë më shumë edhe kundërshtojnë ligjet e padrejta. Kështu funksionon një shoqëri demokratike, ku njerëzit reagojnë, protestojnë, bëjnë projekt ligje dhe në fund atje në votime nuk votojnë partitë e korruptuara, por votojnë partitë të cilat u shërbejnë interesave të tyre. Për shembull, lëvizja Bash është lëvizje e cila don të përfaqësoj të gjithë punëtorët e këtij vendi, don të përfaqësoj gjithë njerëzit e ndershëm të këtij vendi, don të përfaqësoj biznesin e vogël, don të përfaqësoj fermerin, fshatarin, njerëzit të cilët rrojnë me djersën e ballit. Kjo është partia tyre, Lëvizja Bashkë është partia e njerëzve të ndershëm, dhe njerëzit e ndershëm nuk kanë pse votojnë më partitë korruptuara si Partia Demokratike, si Partia Socialiste, e këto partitë tjera që janë më shumë kriminale se sa këta. Ideja është që duhet sa më parë të miratohet minimumi jetik. Dhe kjo do të çliront zinxhirin ekonomik të vendit tonë. Protesta, revolta, projekt ligji tashmë është në kuvent prej 6 muajsh, ne do vazhdojmë të reagojmë, protestojmë, derisa minimumi jetik të bëhet ligj prej vërteti, ashtu si që është në botën e vendeve zhvilluara. Ne duam shtet social dhe shtetin social do të marrim me pa tjetër, sepse nuk do ikim nga ky vend, po do largojmë këta kriminel edhe këta deputet nga ky parlamenti jonë.